Aqui era que tu caca. Flank. Ti que já passa lá na secretiva, se já te ouvi se a rocha. Cá por não mate que para me fietas. Mo vem e vem se para me zinhar. Cá não nas marana, as espê. As por como que dal. As por como que escoi. As por vien cur. Ué, Martino! Martino! Ué, Martino! O, oh, Tabib! Hadi, hadi! A fjetë ki, a? Ja, ja ma ratë kesh. Pse? Ha? A dhe bëse në ato me fjetë dita me najtë, o s'far ojri postër të himrana. O, se më kam nojë, o, ma të sa ki? Ha, po vila? Ja. Lukëthja? Ha? Ja, bërë, bërë, sjam... Oh, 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 kur që është? Shpër, e dhe më të atë shkuës, për gjë marë. Për në për shpe kesh? Së më në shpër bërë gjëleri me zë. El. Po thëm pak. Jo, që që? Po thëm marë bërë pak. Se dhe më të poth? Po thëm pak. O shpe po thë e ty. Po e di, marë. Aj, ja. A, shaki. Oh, a do dhe marë. Jo, po ti bëhoj dhe po e di qëtu. Shka bo, në shka fit. Thuj gros tonë në që t'ka një kohë. Oso këto hesh, pasha zonë. Jo, dhe jo, ti bëne, a di ku ka shku si dhe? Ka dojnë, caba. I këtha, kam termin, tha të frizer, ka. Po, dhe po. Dhe më rrash fluk në tuk. Ana, në shka. Po letë bojnë qka dojnë me fluk të veta, ja, në sholat të lashmit. A vjohë dhe më. Që? Shka i ki pun? Pa ti bë qështu, Martin. Miro bo së me bojnë. Shka bo në. A i shove, a i shove drut. Jo, vëlla, si prejka. I kam qita, edhe sërizat. Ani, ani. Edhe... Jo je bo një farkullerë në oti. Jo, zëtë, ja. Jo, be për jardami kënë gjitë se tibë. Ka njën. Ah? Për jardami kënë gjitë se tibë në brumës në sytë. Kur tash për jardam? Ah? Kur tash jardam? Ejja. Mëmër tash i bo në gotë i jardet vjetë. Ajj, mëmër. Se shumë, mon 78 edhe sa sinë, e? Po ti... A s'ko ne i ujë në qanë, qërë ku t'bjene i kush ujë si vopë me qipë, që si interesun për si vopë. Shka ki bësh ka po, he, si, si, do, si në t'kim. S'di gjo, pa sa bi një dy jo para si marë këni, në? Ha. Më ka kop, nuk di si jam vroja, se më ka kop. Kopsja? Kom, kapsa? Ja, ja, koma, koma djatë. A, koma? Koma djatë, qëto të kuke, të poshtë, nuk jam të një temen hish, që dy jo. Sebe, Martin, pa sa e t'kom thome se mosh kodën sërë shetën, ka? E, ka marrë krank, jo, për pasha zote, se më të mosh, asë nuk jam të marrë me atë punë, po s'di gjo hish. Qysh halon kran hypa? A je bërë, a je, te i kuka, valha, si ti, mes me posë asë një kokërmen, në trunë tonë, në vishtit këmë po. Se? Qysh bërë plishnit, halon kran hypa. O, Martin, s'ta dikush. O, Martin, gëmu. Po nuk thash kërën. Ti ki faj, që i ki shkollu gjem me punu me laptopni. Ti, t'ka shku imre të punu fizikishtni, ata t'ashtin në korrika në tavolinë. Po nuk thash kërën, nuk thash kërën, bërba të bjë, thash krank, krank e kam morë. Shka i bjene? Bëllovonje, që shë thunit? A, bëllovonje. Po, e kam morë që dy jovë dit, atje as në tuk, as në qilë, a kesh në për doktor, a kesh atje, a kesh atje. Gurta? Ha? Gurta? Qërë gurët? Po dhe? Po pa për gurët në bëbrek? Jo, për për të bëbë koma. Cëla koma? Ko poshë, që shëtojnë këtë filxoni? Filxoni, filxoni, filxoni. Që kjo pjesë, shtu? Po? Se të rratë qokët e poshtë, e tek të është, ne të të zonë të poshtë. Gjeshtë malta qëtë. Pa, a po dhe qësh? A, zhëmë në sy, nuk u mlenë me shqit, as më shku u konë, as më lëmë. Ja, la drogë të ahojtë zbojnë. Po shka drogë? Pa, po thu, a. Ja, si ja, ti poshtë dhe drumë që të qikë sheqo. Po, ja më rato, po thamë të ja, thamë. Ja, bu nga qare mojnë proshtë, ohet, ja, veqë që me dhonë mjështë zionë. Valoj, si pa, si pa kita. Vashek, ja, ma shkollë. Valoj, Martin, kur s'ma ka një ti më mje, ti vlomë, kam kënë ju, e ti. Kur s'ma ka një për kënë gjë, pasha zërë, nga shë për të thamë. Si ti që ju e ka i lu, ha, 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 ti e lonë zërë, si ju në që kur punë. A po do në më pranë verë dytë bashkë? Ti ma mirë, bëse. Ah, jo, ti ma mirë. U knoqë, kërë e nukë. Një grosht kokra. Pse, dhe me kërë? Shë të beja zotit, e tuk se shilës, një grosht kokra, nuk lash kërë, kështë e fotografova. Ha? E qita ku këtë fotografi, nuk shihet gjon. Po, apde thujnë ka orë të hongrë, ashtë me ashtë, aty i ka hupu i njëra, zdi shka po thujnë. Ka bjoj, po s'kjetë, ma. Ta shenë përpjek me zvetë. Po, ashtë me ashtë. A po gjekur po përpjekën. Tha pi, av, se me konë të gjujtë, rejën, komë të gjash jo. A ti ka sa vetin e komës baldeskës e ki posa? Jo, po gjash jo, shke isha me po, kur shke ke gruja komën për tjetë, e së ne unë që ke dhe... Aj, no, më dhe... E fotografova, e...
Valla më shku në terapi fizikale, dhe shka i thojnë atje, s'me di që shë thojnë këto shqipë. Ja, vështë ta që jesim për venit mazi. Ata mjek, më kanë së di june, vështë thanë, në Zvicër, mjek, ata s'po dishin sanë. Marrë, prej të dyja vdhet prej të terminin, ta manasë. Që? Kamër? S'pa s'pi këshin gollet të aki, zërë, qëtasha. Jo, jo s'pi u gutke. Të nejt me... Këna të rukin durmë në herë. Këna të këtartë pa që Denisa, të është i të tovës. Po. E këna ty ku ishi, kur më pa o thëmë. Shtaj mërë, thaj, taj, të sa të fullin nasë. E di, ata e kësi, tërmatë e vdojnë këtu. Po, i marrë veshtë, ta ta. Marrë tajnë, thash, shta ka e koha, ma thash, shirto pika, dojnë dhe se. Si të ofil gjarën në këtë alë? Po. Ajnu. Më thash, shirto, tha, në Kosovë, tha, në Farbonje, po se ko, se më këndit, për një ligje me kanë përmen një stëgë, a zdi, ko një janë bej, diko në se më këndit. Jam bo më rakë më shku, që ta thash i thash fmive... Kumë pa të kompos gru? Thash kalzare thash bazbib mërë, thash adi... Mose jam këto, thash kalzare bazbib, vjen thash atë dves ty, a thu... Në unë dhe, në unë, për di kujtë të thonë, në unë kë kompos. Ku në kua nëna? Në boj të bërqonit. Ku? Në boj të bërqonit. Jas, a që e në Sërbi më shku në ka? Ljup, oj ljup, për një në kush, të bërqoni në Kosovë, o bëdoll. O? Ljup, Me kumenit. A, kamenit. Po, dhe? O. A, shatu, shaja është i banhara? Nisë të një smuja të ishë nërsh. Smuja të korës, të lukësit, të ishë në gjyksit. Edhe ti që s'ki manë, edhe manë t'i bjenë. E, thash më pa, thash mirë se jere, thash më pa mujtë me mshu, bile masi. Po, me qaj. Po, po, qaj. Qaj e në shtarë punë shka. Se gjithë se ti ki që tha shefe, më shku të tërkonë, po, thash. Qaj, qaj, ama qaj vesh të lëma, të edhe hecim. Qaj, vesh të lëma aty edhe heci më stukatit. Jo, marrë hatë edhe. Më ngu që të lavin e keq. Shna që i thuj keqit, edhe vesh gjithë që vjash. Më marrë vesh me mësu venet. Unë të kësha qu, dikon. Ku? A më të... Që aty të në bojnë, që aty me mëshu, që aty dobër dëllë, dobër qanë, që ka pëthu? Dobër qanë. Po? A për dë, me të shnush, se qipin pas të sanë, vesh ka dalë për venet. I lash marrë jam të lypë, që shapota me të shnush, më të së bimë. Po dhe? Po ti më thunë me lypë, me krype kepe, me pështet, me i pësht A është në i bojë e mirë aty, a? Aty, a, ranjën. O, në dy kratë, s'mojnë gjotë, ka dush, vizgjellë. Në Dragodan këtë fukë, po? Një të e dhejtë, ku të aprej gjishti që aty hinë, me ka... Po, në Dragodan e zhoni lashin njërë, a? Me ka ullëki. O? Po, me ka ullëki. Po të kalëtej. Mas pare të lynë. Jo të lynë, po të lynë. Bëllit. Ha, të lynë, të lynë, me mërshit. A, me të ullë, që të me të Aje e baklovës, shërbeti baklovës, a, qashtë, qështërinë atë, rap, anë i fërë, qështu, që për të kalëzi, krevetëni, me të njëshë në shpinjën, ti bjenë për mësë, që për mësë më dhimë qafë, më mëjtë për onës, anë i fërë, qëtu një fërë grupe, e shtë i krytë fëqë, atë, e dhe për të kalëzi nuk shëhë senë mu, visë kur të të fanë qopë se u krytë, kur dalë shë jashtë, për të kalëzi drejtë, në shkëf të aty, që të kam mirë me menë, nuk shëhë heqë, Kus ka është të shëllarë, të haj, haj, ku të ka knakone, ku e rëdhë. A po thune e kam i lashin Dragodan, e? Pi Dragodan i lipjoni në shë. Edhe shtimin. Po i me por zote? Me ka... A është bonja aty, e? A? Shka është e, bonja, është ka? A ki gru në shpi? Jo, jo, është të frizernica ka shkume. Masajni. A? Masajni. Masajni? Ha, martir. Ma, përsa bipse i kena bo do vjetë ashtë mos. Allo, i gullë kërë kërë Kërmeki ja? O, shkrivi, veç e një të të bëhë kërëkë, i është në shkrivi, krap, të tronë venë, këtë. A u morë mërë mi, a? Që me kërëkë, kush me morë, për që me poli të pagu, folë, sërë atë shku, asë bërë gjë, që të këtë të që për shërë, që? Ka i dreshë. Ti është rita, i, me dy gujtë, me disë. Po, shka? Qështu? Trupës. Për qef kësha shku? A jetë të bëhaj gare me mua so hiu? So shtrejt. Në zeto, veç me njërë. Me të luje, ketë me të bënë të tëna, dhe në fund me të tërë, pas të tërë. Për pas të tërë, se kësha zhalit, po s'po kohë në një kush. S'po kohë. Por zotaj të mëgjë, sa kemë so hiu? Do hanë që shetë shha, nuk po shritët më ala, e kaj në po thëjnë. Herë po thëjnë, ja veç, I ka një plët zvizë se përshkojshë që të Dragodan, përshkojshë pi jashtit, përshkojshë ka atë... Një sahat, fanë, a? Një sahat. Po. Ta një të një... E ku t'i ditë t'i këto sene? A? Ku p'i ditë t'i këto sene? Po ta për njerë zinë qira të gjojë, nuk shkën më njështë aty. Një mërë t'i banatore bëjtësore, zdinë ku ka, më shku më marë, këse... Ja, për atë së më interesën. Po. Juuu, më të bëhin, thot në borësat, të së të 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 të
as pat ligjen as peta, po që dit në qeti. Me orte unë s'ka, së më gjonë hanë. E, je ka do me më shumë masaj di mua, shka? Pa. Ha? Si tush? Zdje marre? Pse unë e marre? Unë për ty e kam, ty me qu. Me pare pagun, hena ty, sa kësa lem kërtesh. Ja, bace bibi, ja, zëtë unë atë në masaj në Dragodan, ja. Ja, bace bibi. Fizioterapi, mëra, o, terapi, të bëjmë të gjeshme. Aj, e di unë atë punë. Ja, ja, baca bibja, zëtë. O, të gjojnë, për ty, me ta kotë, me ka qikë, sot paguj qësë merë. A, të tajlandez, ka të, a të kinez, ka të të japon, ka të të, ja, pasha zotë. Sot paguj? Ja, pasha zotë, ja, baca bibja. A të, jo, ka marrë me lypë i lashë. Ja, dy shokët me Ibrahim e Jakubi kanë shku, sot gjënë për Marak. Spa e sonë që më kam për vetë, që e kam për s'pë kam. E kujti di ti këtë sënë? Po më kanë kalëzohë të gjallë. O, jo, masha zëtë në ta. Ja, ja, me mujtë me më shku shëqe. Dëbër shka thoti? Dëbërçan, shëqe me mujtë. Pa që ka bazan që dhe lëqë. Pa në dhe më shku, edhe thënë nuk është trajnë, thënë është lirë, thënë po më shë edhe me nejtë aty edhe... Këti ki janë ani, si dush edhe më rana o bazante. Kjo besa kam për të pagu më në të edhe që i për para se bëj, po spisi e kom që nonën më si më komët. I lash, o bat sabib, jem të lupi lash. Nonën e që isha martin, kur tharëj? E që isha e ku te ke qëri me ta? Kush kesh vak, me ne përtoj që isha e lëngë shë dhe heshë. Than është i lash, bat sabib, i lash, jem të lupi. Ja po, po për të shpëpje dhe ujta në mjani mu. Po së muja qira. A bëdo me qua? A mëshon. Po qaj? Po qaj, me nëmë në kusha qepi t'i marë qilësat. Mere s'yusnit, gjithlikat. Ja ma se vish për mrena e kam për ku t'letzoj, ato në telefon kur t'hinsu. A e kini is për letzera? Ja ma në telefon do mas. A ka për letzën? Is marë kadrejena fishtën? Va, ja ma në aty, në Facebook. Kam shef me hin aty në komende, ku t'i shua këta politikajt, hin e shana me zhina aty, komentoj aty. A jo hojna, po. A jo hojna, jo matrapoza. Më se bëfë fër patriat. Në Facebook një se të në të kallëgjë, ha, hiq bashkë. Ja, a pasha zotë, sem të një komen temin. Hajde për të qëj. A do me nejta, vishë pësat, e më këthuj në këshme. Ta, qyri, me ko më konë që... Ja, më të bëdash me të bo hajrë. Me di që më prinshë... Rëdha ditë, atë, rëdha ditë. Hiq me shajtë në shpej. Ta, shta qyri... Ti për në gëzësht të me nejtë me marë lepi grusë. Jo, marë s'ka dherë gruja rrinë të dvetë, nuk është asë, ta shfija është me alarma me senë. Ja, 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 ju shka për në jashtë, i keni rranë fije, vëlla, ka e në. Nasëm pëllom shpijen se ju. Gojlë se keni, vëlla. A zëtë, asë ti hish. Me thonë se rrinë dhe ti, jo gjithë ditën e gatë. Hëp, hajtë. Ew, ka u koqitë, kështu. Këtë shpele kjerën qilë. O, ba u shtele. Po qëta shmëra u këthuj manikja, qëta shu këtë? Hajtë! Ani me hiq bash, hiq. Ja, kur qyrësi. Shka u bo më në kështu, bo një rikon. O, me më të pje e bëzër shumë, në më një kështu. Për në pak zhivate. Për ju e kam o bacaki. Ju edhe për mu hiq, pëse për mu, sa për mu, se dhje punën. Pëse, unë i këmë hongër më temën. Shumë pasë? Aj, po, qështë që i fëtë të pletë ko. Nomi njerë ku ka kuama. Që kam prunë në këtu be Martin? Se? Pa më be nomi be akosh. A di që sa si më kom? Pikur e prunë shanë nomi. Shova së më një kush. Pa, pëse mësë me një... A ki ku i bësh a shka? Pa, ju be se si kam bërës, pa. A vijet be në banjë. Po plesht marrë, për banjë janë marrë bëtë sabib, qështë? Pa, që si e be plak, pëse për pira overs. Pa, sha zotë të më dhejnë tru. Unë në masaj nuk hi. Jo pasha zote. E pse po bëhon kështu për Shqipën? A? Kur nisi mbi shtëpinë për Marakje. Pasha zote, si kjo kom nuk jam te një kupashin. Kit, po më duket se kam pa dal, kom let filxhani piksojn. Jo çum kodu bosanski. Jo, o bacabim, nuk kom pun kod. O bacabim, ti moj dy ndrime, o bacabim. Ja, ba. Pasha zoten. Lla me ke bëhu. Sa? Thejsha, më shpje e bëzër ka të shumë. Me thonë që ta di gruja e ju, thëmja e ju, kemi jetë që që qanë. Për shto marë bacabim? Veq unë që ta di. Tu më në koshet e ndi? Unë. Ja, marë bacabim. Ja, po. Po në për shto marë bacabim? Po, po, unë të hanë. Pasha zotë, në te hongër me servolla që ta bukë. Pasha zotë... Pse më në shamish? Pse shamish? Am këpo mu? Pse zhaliti?
komën e kinjë të rruj. Ma sa bim, nuk e shet atje, më hangër mesh atje, më hangër mesh në Zicër. Këto zbja puna me shu pare hesh, mo. Ha? Shka me pruat e këtu? Edhe na këtu edhe rrugët e ullja dhe hamë mesh knoqë. Me pare të unat, po, mërë bacabib? Psa, po thunë ave një kukër shpinës në ajo s'përnë. O, bacabib, jo, pa, o, bacabib, pa shanë zotën, si ke verë. Në 40 gradë në zetë, si ke dimen, në minus 30 gradë, pa shanë zotën, në skele, si të bëhet 5, sa bëhet të këtejnë 5 mësë ditë. Hajt, më shumë filozofa ma shumë. Hadë. Hajt, shumë shtu të prinjëm. Haj, në unë ku kleon. Prinjëm. Boj, dhe ke. Se? Shumë shtu të purë, të shko hendë loqë. A ti s'kila zëmë hishë me hitë, zëmë hishë? Ko shumë, ha? Dhe Italië mënë. Shumë pas 20 vjetë minë. A të vëmë kërkun hishë? Hishë, hishë kërkun. Ha? Hishë. As ramatiza, sa nësë... Hishë be hishë asë njëm. Hishë. Shumë pas 18 vjetë. Shtaf ta kryu shtrijin për zhjot edhe njëherë. A unë s'ka me hongre pensioni, jam të edit, jam të evrejt vetën, se s'ka me hongre pensioni në Zisrës. Pasha zhjotin vetë vetët ja ke bon. Ty thonë shpyrë, ty dil, ha, s'u kime mëri. Pasha zhjotin, mos me marë, t'i halë këtë shplak buzëve ta rase si. Vete shkifaj, ti veqe t'gohën t'jen, gohën edhe unës. Unë jem për paqë, për dialog. Prina, për parë se zdi ku du t'me hime, se. Po që be t'u për se, a t'u dosh me hime bazana në lëqë. Po t'ashtë t'a këqyju, ku banë ma hajnë, ashtë t'a napret në e kush, në kanëzon në e kush, ku masi. Ha, qëra të se zdi se nuk jam konë kurro, basë. Thash, po thash, po qënë dragu danë masor, me t'hi, me brylla, me guj, që kur dalë shjasht, me po largë, për t'i kudra së ngu. E, ku i t'i ditë t'i këtu? Ha? Ku p'i ditë t'i shto masor, ashtë t'o? Që më patën lujt njëherë dhe morë këtu, po? Adi pershit. Po? Shko t'aja gru, frinë, gjesh, me t'lynë, me si, me kësi, hiq. Në bojë këm pasor, hiq. Më thani shok, tha, zhjun, po? Thani. Ma dha numën, adresën, shkuva. Ato ishë në rajnë, bu. Po, në rajnë, po. Në dykat. Në dykat, po. Hu, tretën këm hi, këm njëherë, një, dë, tre. I jom rost, po t'kallë dhe drejt. Kur duela jashtë. A t'bo njëherë? Ja, po dragodoni, tek të tu rejtë, të fluturu këmo. Më njerim këti. A shket këtë trupi zëtë lëmëjt, lëmëjt, si peshk për t'kallë zëjt. Prijëm, bro. Në lësën ma si farë la marina, zdi shumë për thesh. Vaj liri. Po. Se e dërë. Hajde. Hajde dreshë, të më që shë këqit. Kukë në. Ka dole se nuk mojnë me hecë, kërti. Pa, zdo të mësë më pirapë, që të sasë. Zoto, nuk kam ka moj piko, o, bëca bimë. Nga. A për me do me hinë lëqë? Po dë. Si po lëjtë? Se? Hajde, hinë. Kadole, po mësë gutë, o, bëca bimë, se pasha zotë, nuk jam ka moj me hecë. Jo, mësë kitër, po s'kam ka moj me hecë, mërë. Hadë, kadole, hadë. Sësh, asone se jam të pasë qefë, të shkut të shlemë. Jeto hinë sa katë një kur da shpiktuve, që i qërki më po. E shalë, mërë, kam një shumë për në Zicër, a të pi Zicër në bëgjë. Hajde, një gjavim. O, të më tjeta. Mirë se kemi arë. Mirë se gjetëm. Si e batë? Mirë si e ne. Apo Ljullës? Vallaj ka pak. Apo në Zicës? Ty ka pak. Qësh po pak arcel? Mirë jenë. Rahat nësh? Rahat jenë. A të pas pun? Po silët. A po ka pacient a heq? Po ka pacient. Ta, për unë edhe një, ma te i para. Kini ban e jo? Po ja pajësarën, që shqe? Ajni mirë? Sa të mund, ishka për kukët. Mirë jena, si e te? Në familjen e vetë? Mirë jena, kresh në shqe. Ju ka këthi filgjoni prap? Jam. A i bjen ven? Po, përsej po. Unë jam në Zicër. Në Zvicër, oke. Zvicër. Zvicër, bëjtë një. Zvicër, dhe hajnë. E, me t'ka dzot drejtë, nuk jam kërshush, a ramatizi, a eshnat, a që të kupo që kom s'kur dhoklen se më smendite. Kërkun me jeri paletën me qiment, hap hap e kapke. Tash ma s'mon për në shpinit. E, ma kanë livdu shumë. Shumë kapke. E kam një burth motrë, sa i pat ka po orë, fa jam kuon, fa shtu dhe breshak. U di e ka i. Ma, e, kërkunum, se për rrë burth motrës. U di e këmë arët, ma e bëgjënok e ka kaldu për po, tash e thash marë, thash e dhone me po, pak, se jam kuon kurru me këto, se jam kuon. Ky paca bib nonën e ka pru ky nonën. Nonën si ka po hartë tanë herë. Ma ti u kon. Kredi u bën ai. A? Kredi u bën ai. E patëm se me kyr, apo kishe shumë tamë, a do me po as që shoh bën as që shoh se më. Po, pse ka po kom as do parë. Po, pse kom as do parë? Pse kan i ka bon boja hajr. Pa i gon. Po atë minja do të shoh. Po ti nonë ekip sa veç unë kam, mos më po los tash para. Ja, mos. Jo, më nuk po mos nonë. I ki proporat për me prunë, i ki marrë porat me prunë nonën në bojnë. Po ti i ke dhe në portu në këmë bëmë mundë, në këmë prunë këtu. Po ti se ki prunë heshë, ma këmë një ti ki hongër porat për vetë. Jo, dhe këtëve që këmë paslonë dhe ditë edhe mundë, pa ta shku. Për të isha më nejnë. Patëm shef, a mundet me kosh më nejnë mua? Jo, kësë se unë s'jom nevojli për bojnë. Po marrë, nështë të vjene edhe kë pak. Bas një që kam, i ba që, unë s'kam nevoj, që që zotit mirë jam, halo që jam bo për boj, halo e një vetin tri, kë o shkala fanke, kë o shka për derë. 15 vjetë ma i ri jam.
Po. 15 vjet më i ri, ti la se kam kërkon. A drok na ulsim kur? Ti pas 20 vjet më sti. Po kanë her fati që shihes në nuk e di. Se komunu vetëm shumën. Jam kon të doktorë Kahmos. S'ka ilaç thot. Ilaçi këto e ki. Apo thua? A 100%. Veshtaç që të kanë bëhu ti. A? Veshtaç që të mos shumë. Këto çon. Një flamë me ra hëgjëm të mjekit. Oni me u falon me krepe kip shnyshna. Rasoj me pijo mi. A? Yeah. A ka fila më shku? Që ta është ju për cjellë, diko është edhe që ndërri të... A ka në shumë? Se ka arë me ne, rëgjodit është pasi orë. Ka sobat, lira, ta është ju që në gjallë. A ka në i kona që? Po, si të ka nevoja gjojmë dikantë. A ka rrën edhe ti me mërë? Kumbre? Kumbre? A ka me hongër me pi e restoranës? Ka me hongër me pi, ka terapi, gjithë shkak. A në rrën me mërë? Sa lem kime darë prej këtimit, kime darë si 15 djerë. Ja ma rrën me mërë? Ja, ja, shko vë ngilane dhe. Pse më ngilane? Ja, ja, së më i menajtë, në këto më shilë të edin. Po në ta qyre me herë në shresën, a? Anë bile sëtën? Sëpë, së më i më hatrupi më kështë. Po ti ne i marë jeti si të punu kur zhonë dreshje e hongër. Me ty me nejta? Po, marë burë. Bile sot, re bile sot. Re, re një ditë se mërzitet. Po, ditën e ponë. Sa ta këshyru me, mosëm hek. Shra zotën e më hek, një dhënë me ty. Hesti. Shko për cjellë e me këshyru qatë. Hajnë. Hajnë. Shetë kom të hapë. Ku Martin kom prone, hesë be pak ma shpetë, mosëm hesë kom të hapë. Në vend me më një mu, në vend me më akapu dorën. Si me pas pjellë promë. I kam një shumë të thonë, Bacabib, e ngëmë. Thojnë edhe ujtë e detit është i mirë. Po pam sum kara më shku kur, pam shku kur në detin e Bacabit. 40 ditë në Zicë. Ai e bën mirë. Kur çirve nuk shkon, më thon shpirti të kënaqur. Po s'po nshon rën ti mar Bacabit, ta hanë drejtë. Po unë po në shkofsha po shkemi të mia pse më thua ata? Me ka tuat. Në porët mi. Ku ti morti tuat? Pa, ku im ti morën? Mu mas sill zoti risk. Edhe hej. Hej po shkem apo para, sola po më morë. Do të shiba. Më lau pak më marrë se valla morrë. Pse? Mo benon një kohë shakaka. Unë në ligje marr jam. Burë plak rrugë gjyks, si fanë. Shkova. Sëm dënë marë që kam go bob, si ti po të go dojës. Dajës në sofa i dhe në sofa konë plët leshë shto. Ja, zëtë si më në mund, në qovë ka po në shpinë. Hes pak ma shpinë. Ka dhe të mi, po se jam të mund. Që bre, që hymë ja hajnë. Njëherë jëmë konë ketë me nëmë. Edhe dhe që kom pas pronë këto, dhe kjo rrejo bje ku me nejtë. E kom pas lonë nejë shangilanën. Shka pa e shangilanë? Në muzikë, në kofë. Po, zotin, që të ja kemë si me nejë dhëtë ditë. Po, thojnë është mirë, Bacabit, po shazë. Ani, ba, ani, hinë, hinë. Po, më ka një harit, vjene dhe ti po të pagu jone, mos e le për pore. Kusë, a? Po. Ja. Për pore, mos e le. Ja, ja. Ha? Ju, po, këtu së hinë. Sa mërë? Ja, ja, që hinë, Martin. Shkollë, shkollë, paske. Po. Ta, vishka mu ujsh, to mu ujsh, ta? Le që unë gjënë, si knaqë. Une po heci. Ja, ja, mos shkakon, mos shkakon. Ja, mërësem, po ujsh në pak. Anqë. Vishkom, sot pishes vishkom. A, një bën. Apo hen të pak? Lago pak, ha? Apo hen të pak? Ja, hajde mangat, hajde mangat, ha? Pak, hen pak. Kosh? Ti. Ju, ba, si, qas në tambile. Ja, ja, si, jo. Nuk hi. Së përmë do këtë kesh, prana. E qështja, hizdo me himu lo pak, ha? Po, ja, dikur, hizni, dikur, po, i hash tash të thash mos të marr fill i rësh, Bacabit. Po, se mund është me trakom në gërqë. Nuk ish mirë me e nalë, kur po hesh, kur po shkojsh në bojnë, ish mirë 10 ditë mos mja nalë hesh. 3 vjetë ka 10 ditë mos mja shkojsh, të kështë kem suhu. Që, unë në hetë këm pru këtu, mos vi. Ja. Vishë qëtë kom, po kam që. Më thonë halkin në nojë. Du me doganu një kërë, du me pru kjerën tem, me elon, ose zafirën këtu. Bon. Jo, sa hartë vi këtu i marrë tabelat me veti? Po qartë, a që i vazhdo me? Po, atër vi vetë tjera herë. Po, po qartë, qartë. Shush të edhe së ma shumë. Rruve, rruve. Mos e të kërset dika, Martin. Se? Vëllë, shumë të reci, po të kaldoj. Se ku kishe shkuti, shak kishe bati? Una? Po. O, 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 unë s'po kam se di, vëllë, vëllë, nga shë pëtëm. He. Ta kësha posë parën tonë. He. Vish mish në tel kisha hunë. Shka to ka tjega i meshën? Edhe vish nga për ishuj kisha nejtë. Ishuj? Pu. Ku pa drejsh që vua, që halo ma për tej? Për tej. Ha. Për tej kisha nejtë, fill vetë isha knoqë. Po s'po ko, shka me bo. Ti ki edhe s'di me shfridzu, heq, shirej ka komën si bolica të bishtin, kreqetin, pla, plo. Po thanë është harë. Edhe Martin u qyva. Kujtë është ku? Ese morë, po vjetë. Mos të largo? Ja, edhe, a? Mos të largo? Po shke pipi një kopën ti në kumë.
Ti rrej, ku me nic? Ka me nic? Jo, ja, mos më largo arzat, mos më shtofet. E shkaj të bësh të? Po vish, a fan do të me nejt nuj, ba sabib. Po ti si të nejt nuj ti? Nisa haq qëto, po ka me neshita, ba sabib. Nisa haq qëto, nisa haq qëto. Haj, no, vish ka me qato. Ho, qashtu. Ali shpikiri këqirem, qof. E, Martin, helyuck. Pashaz. Qëra me shkat ka bo ba ushtia, la i lup. Gjosh ka për të than. Krejt kush është në Zvicër e në Gjermani. Fan! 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 Gjumë sa sakat! Fan! Pashaz, zotë, s'kena me... Ti sa shpirë të dirë? S'kena me hongër penzionin asnja. Vesh budol sakat ka me nalon Zvicër e Gjermania të tonë. Pa pësis po këthejshu, Martin, knoqëm bashkë, shëtitëm. Valoj, po. Pashaz, zotë. Ishëm knoqë. Vesh nuk mi garantuan dikush 500 euro. Se pashra shqit një metë, që uj një metë është. T'kom thonë njëherë. Mos isha këthy. T'kom thonë njëherë. T'kom thonë. Shka? Vesh ha dëri 500 euro, unë të siguraj. A? Unë të siguraj. Ca? 500. Ta gjoj një punë me fshi parkin e komunës. Qa që kanë? Knoqës. Apo këthejsh? Ja, marë bacë. Kesh një bile rrimë bashkë. Kusë nga knoqë? Kus këna do të vlasë njështë këku? Ti së rrënë me mu se ti baj 2 javë ditë qëto, ti nuk më lejmë rohë është ma nuk... Po ti pe ti prënë besë, po më lera hakë. A, Sabib. Ha? Jo 500. Po bje gërqë. Pasha zotë 3.000 frank me ma bon rogën, qëto së më mërnu, ma shumë se 2 javë. Po ti valha, valha, po lahper rohësh. Valha lahperi. Po së më thuj marë borë lahper qështo? Pa ani je bon si sakiz. Qësh bënu një kujshë, pëse që bo pa? A thot pak ma herët 500 euro? Këthena, të është përthu 3.000 zvi. Mama, shi. I këse jera përç. A? A, ma te që sa shelo. Jera njërës. Unë viso, hina marrë në banjo që... Ja, ta gjujqët. Ma marrë mësë ma hek, ma bëdala i dreshit. Ma e në qo. Bëdala i dreshit. Ka marrë prej lashë, unë nuk ka marrë këtu me... Ko si bolë, po ma qëllë bolë. Aj, në unë. Qësh ma shetë gazën. Ku, ku në. Po, zëtë s'pët gjemë orë. Ti s'pët anina. Ja, një saha du t'me nejtë. Te hitë ku qitë të shkretë. Qashtu. Po shkëm të një dësë që ti po rri pak po bëjmë abet. Mos më lërë gokun. Se nuk dija di mu këthuj moa që jeve se jam konë kërën. Aj, në unë në... Ka, ka... Ti vish, ti edhe në Zhvic, a njeni me aty në dhanin? Në kap di me shku edhe në migrës. Ka, ka! Pi punën në banit, banit punë. Dejte bërë. Pa u knojsh kërë. Dejte bërë. Në bankë se jam konë kërë, një jetë teme në bankë se jam konë. Fëmija shkuj. Ketë që kam i kry ato në bankë, ato senet, ato në gemende, ketë fëmija i kry. Për me njek, Martino. Për me njek, po t'kallë dze. O, jaran. Shohë boni me? Rëti, rinë uj. A që s'largun, a që të rëmë, nuk shkoj darë. Ua, të nga tjeto? Të nga tjeto. A i a që shia? Pa lohe qëk. Jesh nash? Po ju. A për leoni? Pa lohe pak, pak. A i një rahat? Pak ka pak. Qësh për përkarcen? Po ka përcejna mi njërve, valohi tjeto. Për me? Po valohi. A i orë veta me plakëna? Jo dhe me plakëna me një nungë se temën. Anë. A nungë se pithu halo? Po nungë se vëlla. Për një me? Po po. Sa vjeti po dukesh mu konë kohanik me mu? Sa ta merë me enja ka një 700 po? 3 e 7-8 muaj. Po a? Po vëlla. Veqe pas ke mojt vetë. Arë nën këto a jashtë një ka? Jo vëlla bashkë në Kosovë. Si konë kur jashtë? Jo jam konë me shumusetit a jo kështu konë. A ti tu ka këtë dësë me mua. Kine konë jashtë nëj vëlloa një? I kam 2 djerë. E një pa e mesë sa duke. Lazni? Lazni një a kam 92 vjetë. Shpe. A këto. E du më vlasni s'pas ke pas jashtë që kërën kur? Jo, valla unë i kom pas, po... A ta lakë shini? Po met me njo, 92 vjetë i kohë. A ta lakë shini që ta vlasni? Jo, valla, nësë këna pas nevoj me në lëgë, nësë këna lëgë. Si onë që shte, valla të kërë, po valla, së unë s'kom nevoj për të heqë që, u dash me prëmë bon, ja të shkërë të? Jo, për shlujë. Oma ka prish ba ushtela, ty thonë shpyrë të deli. Oj, thisha më së më nësë s'ta dikush. Valla, as gru. Jo, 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 sëd. As rejat. Si jam marrë në pull, kërku. He, që aja ramë, që sa e orë ti? Valo, në erdhëm se atë për qefë, e mura që djollë vlavit e kam, erdhëm për qefë. A ti si tu nëjtë këtu, ha? Kjo është në Zvicër. Ti, ti, s'ke orë me bujtë, vishë me nejtë? Jo me bujtë, s'ku morë, po ku morë qera ditë, ku morë. Valo, e jemi tha por i dhe ditë. 300 vetë janë konë, njesër djollë, 300 vetë janë konë këtu. Tua? Po, valo. Kej troqë është? Troqë, valo, me 3 katë, 2 katë atje. Haj, më zvetë. Po ju, as i pe kalani? Pa i mirë, po që shtu që e hojtë pojtë? Po, po, unë se zhaliti, po t'kallë të drejtë. Valoj, 20 erë mi pas në gjepë, unë bukë shpi thollë. U kribat. Kam qepë me hongë në për restoranë, në për sanë. Ndo është, valoj. Bukë në shpi e sësë, ma kona se lukëthi për mënën. A një lukëthi. Valoj, po, apo në gujnë bëty? Herët bre me të rukëti lukëthi. Apo në gujnë pjela, ka vëdëmë. Shumë i mirë, ma mirë se lypi. Për një me. Pja Allahit, ma mirë s'ka jetare. Ja, da do të mes tarabet ka shpije. Hes po në, që janë gjithësin hes. Ja, jeri për rini, zotit lësh nësh. A? Ja. Kanë teptis. A, ba, ba, ba. Kanë dalë thorë. Kanë morë.
Ja tashmë, po që ditë në me shtatëri. Kakao, edhe që shi tu të t'grove? Unë e ti për shamë, se ko ke kohanik jam. Po, na këtë njerë kërë i thimë shumë gros. Zoni mes një jetë, dyrovës guzë me dorë për shpijës dalë. Ta shtatëri, për thëshin burit, me së më djelë për shpijës, së unim të shku më shëtit me shëqe. Edhe pik. Vëni men. Edhe pak, mi gjabi, ligo mirë. Jam i të ingat, ha. Edhe pak. Ta as bok s'kan më gatu këtyn e trive. Ma s'kan më gatu hëtë se? Jo, po kan më dollë në restoran me hongër, se stiloj sa hongër, thët edhe pik. Jo, dhe e nisha një gjallë temin, i vi katë këtë qivi katë këtë gruja, loj janë, taj thik i ju, loj se rejës, tha mi lopi loj, me rejë me sëmë rejë, as di. Ja, tha, loj, tha se i lonë edhe këtësen. A i lyo pa jem, tha mi lopi loj e me këtës këtësej. A ishbe uj mirë, a ishbe i hajë shumë? Uj mirë. Ka orë dhe vlavin i filxanë dhe ke përmami ka dorë që ku në kipi, kënë të knirë. A ju drejtu? Kërës ka bëva kipi, a? A ju drejtu ku ka pru? Pa ja, për një herë, jo, e do të një 4-5 herë mi eshti me hinu. Një 10 djetë do të më artë mirë. Lësht tanë, ku hëmë? A, lë, që që tonë ka të ku flenë bolitët e vajnuci që. Haf, qërë këmë e që me lyqë atë i kësmet, pa janë gjitë lëkurën, nuk këmë lëmë. Kru! Kusht në ka orë tje kusht? Aj, marun, përshë zonë. Kalëtëm drejt, a pa i tu është me që të farë vokëtin të në? Va, loj, asë një tru. A u komë për pora ma mirë është tashë? Mujsh me ma gjitë i një punktur, që punën 8 sahat në shpi, që? Ku? Në bërë. Në bërë? Me fshinjë. A ja, Allah, që tu është jam me ti. Pse? Ja, në bërë. Si punë e rona... Ju po punë pa perspektivë, shë me bënë në bërë. Mëse bënë ati si një vloj jam, se ardhjes ma paske ka si qatë pish, se paske kojtë në mi hekdush, ka të fletat, pa i fleta i bjerë kolë. Po dhe... Në bërë, shë me bënë në bërë. Po kira qepre me po pak si minër, shë me bërë. O, ti janë isi të është si Martini jam? Po, po. Ti ja punën? Punujna fort. Me pas punu si shë olë në bëjë, për lejmë se kërë. Je, vëlla, gjamë në atë që 20 vjetë i kina lëngë. Po të bëj bjeti as pull në bërë s'ku. As pull, ja. E pa e dita o t'i gjollë, se valloj në kanë kohë para vjeti bëzve. Ja, rrugë, rininja, vesë. Valloj, më thamë një gjithë ploka, tha, po shkoj mor një dhe të cëpa pullat kamionit, po thash i jo, që se t'ku që. Je, bëse po më koqitin, po më blokojnë në shpetët mjë qitja sanë, së më po dalë tani. I kom posë tri ljup, i kom shi. Shkoj që së më dalë, Ja, pretë, pret. Po shkoj bëse po të nga po përfshet, po hinuj. A një posh mi me të njëra. Edhe pak se une se kom jetë me nejtë, unë shku. A po vjen me mua që i dikun? S'po hina përse. A po mgëll mu? Hajde, qite. Ndash me bo trupi lumë. Ndash me s'me të dhim kun, damor, asunoz. Shkoj me mua në përshtin. Ku? Në përshtin. Në peshtin? Po. O, jam një me kësi. O, une qaj. Nga mu. Ordinon ca privat janë kësi fizioterapijit bojnë. O, pa jam një asif privat. O, 5 metero, nuk është? O, shuj bre, jam konë 30, jam konë 40, a e konë? Jam konë strug, jam konë në mërë që të një në dibërt modhe, në dibërt vogële, në lelbasan e skorë dilosh. O, jo në bojnë, jo nuk janë bojnë. E shka unë kjo? Me të bojnë maso është trupit. Me të bojnë kur gjojnë. Ku është kur gjojnë? Se pas ke provu, se qërë mu, vikë E shalla nimi e shimi për të mu. Amin! Hajde për të mu. Amin! E të pas të një sësë, të qësë. Hej, që shqibre? Aje, asin. E është nësh? A, këtu në gjithë, a? A bën milo për sytë? A, sytë për sytë, esh i lau që. Se s'për shua largë? E, qa ja. Nga, të pua largë ju. Në këmë një që, onë shtë për sytë fort i mirë. Ja, ja, kërët në legendë. Këtër? Ju, me kajti. Unë jam i Sarajkës Budakov. Shka li bebeja që i tu? Që e bej Budakov e edhe një ta qështo që jorë qërës. Jo me të shosin. A i tu banu këto? Po. Për në ma? Qësa jorë? Që e dy ditë. A po të bejke hajë? Po i pëmdo këtë ashtë për pravojnë. Pishka i të në kënë ti? Një alergji e vogël, cynet edhe edhe thashtë takë pravojnë e ashtë. Aj, ngëm. E. Të ati tu ka ke këgjën ku. Qërë. Para alergji në sy, ose ku të lëtojnë sy që dëne e është zullë këto. Po. Këtë një herë, di me shka i në shnush? Ty besë dihe. Këshërën e i gru që ka thmi në gji. Për një me për të thëmë, për një me nuk im të kërë. Po, po. Tom Ligjini të cakë Salemo, hajde bas për të me. Ej, për një. Valoj, po. Po, e takë pravojmë njerë këto, ta në takë që ju me. A, një bërti e dirë. Hajde, me të miraj. E, mirë. O, Martin! Thank you.
nga tjetë e burë. A bën mu ujtë pak? A dhe mi zabim. A dhe mirë se njerë dhe. U, marhaba. Marhaba, mi zabim, a i mori fort. Qëshirë? A i është nëshë? Marhaba. A i një mirë? A i një rahat? Zabiba mujte. A, halal dhe kuf, të ferek. Po këni të knoqë. Poj. Që është pa ka thëni? Të vlazit të bishë, gjithë morë, ka përcej mirë. O, halal bet kuf, o, guja i lumë, pasha zotë nga. Je me orë më fërsku. Po, kesh me një unë, si të më habet, e këm pra unë i vlazit të. Tash ju s'pon vetë një pahajt, masi unë gjatë i shka përtu me fërë. Unë e fërë një shumë, këlla. E pra unë, o, ko qi i dyshka. Po, thot, koma, koma. Pubre? Bash vend. Ajo punon me hill tash. Bash vend duhet kipo. Pëlim. Pasha bes. Than, zi, than, më than. Than që këto mirë. 21 muaj pishëroj. A? 21. Ai 42 i ka. Çore. Ket na shtas. Shnush. A moment si shnush. S'ka mana i shkreti, për shami bën. Në limit valla se ka shko imri. Spiat de kërkosh. O me tash pleshni. Që shtu. On po do të men. Edhe ani pa kur fare interesi pi kallzoj, veç e kam vllo. Ja, unë për parë se bëj. Ja, da, ja. Se i shoh shumë da vllazni, ju kanë ardhur vllaznia shtashti këtu në Kosovë, kanë ardhur në Pinzi. Vallaj kërën se dhe, pa ja qit, pa e dhoni qinë. A unë me pas, ja, s'po kam. Po, kur që më zbofsha që shtu pe eni, hajt. Po, gjunaj për malë shumë. E di shumë i taj. Vallaj, asa që jasë këtu i shkrit. A që se dojnë familja. Këtu, Filvet shpi për mëllimit milion, vjen të unë edhe unë vëlloj me havollë të gjollë, tash mere jeme sensën për mojmo. E vlavi kur do ato këshi, për shumë më. E hajtë e të më s'ty pingëj. Qa këni dollu? A i një këtu a? A këni orë? Si unë? Shto për qef ka. Për qef. Për një me? Shto. Mas këni menajtë sonë të këtu? Kysmet. A më lidhë një a me kësi sharkia? A ka qaj? Ka qaj e ta më të mirë atë. Si të ka gjymysh për ri, për në ry shë e ola po ta me hezë në gjilanë, së të në qytetë së sjamën e për molle, për listaf, ma zonë frimë. Idej mas darka, atërë si thujmë në Gjakovarët edhe mas darket për cilëm si së përcel, po vend ka bolë. Valoj me Gjakovarë, mas darke, më nejtë. A? Unë e vishë në mloshë, më pështetë për zidi, së ma manë, më gjithë sobës. Ka ta dush, mi qëtë. Apo ma kënë një kongë për qifit tenë. Cilin dush, mi zabibi. Më i Shqipni, më stu i Maru, ase Habibi halë është gjongë. Hajtë, po kismet. Hajtë. A do më në një mundë? Kismet, qatë mëj me tako, tu po të bo. Hajtë. Ha, kishtë atë të lukë, qimë bërë. Kishtë në ju, tani unë e hi. Thank you.
pineva, io pispoiore. Ai crescito mio, come tu hi. Me bi per se ri ahai ah ah zemra ju knu faleminderit shumë kështu këshira kam nai pore po ngam kam lon çonçat zemër kom pore nuk kom po zemër kom sa ta kish makinën e ki punën mirë ti a pe dia ti po bësh krysh nis ne ju sta sahura vini. O Marte. O Marte nu. Au pilivotul. Au pilivotul. Iam tot nu te gem. Cu, e poșa. Nu ești tot nu am, dar tot pe și mie. A, au pravolit în soi. Marte. Nu știu nici ore. A? Ne ore. Po, con lui. Asta ne bine. Da, da, da. Hai tu, se pune de spre vite, da, pe tu. Nu știu. Jom, jom. Stai tu, eu vă să vii tu. Roni edhe gruje të tatën mi që një lajmë në gjiro koster të pëllene mala koster hasmir dit kukzin me thil i ratur që në mere thin razre tove kosturorin ta zhuqini dhe tivorin uja njoci vjen preshema suhane ka e malishema. Eu tango lodu e poduiva. Vă zabra eu cu meu, bre! A, mama! Com fir plou, com fir gusi, o te grute dhe malci. Kom t'il bire në rrugën, me remotin edhe puket. Jem samria, jem janina. Jem në kërë në vishma, kam do fjallë me basë vipten. Manastiri ka shumë fjallë, që se si unë kom e vorë. Shka të bom e kore të mirë, që se si unë kom e vorë. Se për shumë në kam bërë. Shumë në kam bërë. Edhe në qëtën, më unë që me ta. Edhe më ngunë, edhe më së më qitë kur gjo. A o morë, unë kom fëtyrë, bëqë, shumë që ty. Po, shka më fëtyrë me pojë, ti jam e nërë i shëgjini në humë. Shka më fëmë njerë unë ata? Me shka të bërë unë më ata? Me më hadë e shë kom. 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 Me më sa dy baralin kështë. Shush pa sa dy baralin pojët për njërës jo si gjenë vendhojnë boje këtë atë kështë porë. Tëra, për më ashtu. O shka? Më qëmë, qësë të da dhe shku, u dhe më të marrë hitë. A të li? Baralë të kohë, cëtë të më cëtë. E dhe ty haram të kohë, unë ishtë këmë prutë e kjo. Dojë të filgjoni, ke? Më se jam marrë marrë porët? E një lozët e ju motra. E një
kam zemra të lutra. Po ndaj po. Po ndor bashta sendisim. Ma bëni avallo burra. Varil tangrisi. Ja, sta bona. A nuk më bëj kush tani 100 euro, mi pas lëm sekondo në mod. Zoti ftyrën ta marr. Vrej pushta. Zoti ftyrën. Rrit si tu kalbun moj. Vim na çunë sfidë. Ku ka të mësh ku? Në shpër ka dalë. Ai është ta kujt çataj her. I betoj. Ai ja nuk zemra e knuf. Atë në zemra e knuft. Qëre? Ha. Ke fitu dinarin me njerës. Po, e pse më nërë? Trupit të më dhimët është, kretë eshta të më dhimët janë, mi fitu shtu pare. Po? E të ardë në bojën mi fitu shtu pare. Po? Ta në shka përë në fa? E dreshi, vjen mi hargjën një shetë muzika pare. Shatë kumë faj ka së du më arnutë? Që shtu arnutë, bëtë? A? Po? Hajtë bojë. Hajtë shimi të lëqë. Lëqë asë që këmë shtik. Hajtë, që e po rani më lëqë. Kush? Muli me lëqë. A, kjo, bojnë a lëqët, po? A ma lëqë nuk banë me hek të e në kësha. Pse? A zbanë? Se zbanë hajë. A. Do të më të kapë mirë për lëkurë. Martin këmë të rali e shikejtë. Ja, marë se së mi. Ja, po. Ka dole, më si bërë. Ha, po duke s'to ka shliru koma e? Ha? Ma, ma mirë! Sebe mi mure porët, po, zotëm, pse mi mure porët. Qysh ma mi mure... Qysh bestar, morëm ja u morë njerëzë, pipi, ati ku jam qitë. Bacabib, kur njetë... Ani që ka zhë ftyrën tonë? Bacabib... Unë ja ku më qitë? Unë ja ku më krytanë? Po dinjerën tonë e ke kry. Shë 40 e sa vjetë në Zicër. Pasha këtë reze dilit, duke konë një teme Martin Luga në muzikë me qiftë dhja... Po, që të ka gjithë? Ha? Tu mos me qitë kort, bakë shqipë me shu zemrën. Qetë, shiko qitë, në plesnit. I bonë si qenë njërë më gugjës në gardë. Tu klinz. A, dzajt ku ka marrë fet. A? Ku ka dzajt fort. E, na fa, ka bashkë për ty. Ja, ku ka dzajt mirë, ku ka... A do më ly? A? Unë së preki. Pse? Ja. Shit komen, shit ku poshin, shit njena po kam shit. Allergjikim. A? Nuk të prekim. Pse mërë? Ja. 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 O, zotë skoder. Liju vet. Vishë është të pa gumbi me ly, pa ka. O, hajme, në mërë, apet, apet jam i lem shumë. A? Apet jam si ti unë. I presht. A, thad, ban her, thad. Thad, thad. Thad. Edhe mund, thad. Thad, thad që të ban her, po. Po, mel. Kume di? Që e thune, kësajna... Mel. A, mel, po. Po. Ngam. Kume të kopë këtë për kësi, ama mu. Ja, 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 ja. Ka, Martin. Qyre, Martin, unë në kështë në vend më shku. A? A tash du të me mojë qështu të kinë promë, ja? Qështu? Si bulli, bo. Pive kja dhe një farë ere, një farë. Po, po, Allah. Pare sa njere këtu ka kërë një vojtë malë dhe vogërë. Ja? Ja, hajë, këmë të bëmë e kaullë këtë. Ja, këmë të shliru. A tash a du të me nejtë nuj këtu, a du të me... Ja, ja, du shme të... Sa dorë, qashtu? Sa e në unë? Ma nalt atë li. Ja, ja, mirë, ja, ja, mirë, mirë, dhe ishtu. Nga. E tash dhët me elonë qështu, a? Te tjere, të kapët, mirë. Lëpshë, lëpshë me shku në masajë, a zëtë të jënë ta mërë. O, Allah, ja ti. Qëto jesh i lashe, bëtë sabim? A? Sa, sa plaki, sa plaka, sa... Asë në kimin trup s'ku më të mirë. S'ka mërë dërë, pëse? Sa, në hije i posh, a? A? A i posh. Se? A i në. A është të lëkurë. Bashë o knashin, pasha zotë. He, pasha zotë o knashin, si o ma mire ma, gjithë të cilë ma ishnurë si tjetëri. Bo një be plak i tha, 4 mujtë ditë, tha s'ka mujtë me hecë me kom, tha shtonë. Tak, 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 tha për 10 ditë, tha, sa kësa lemë, tha kam shku. Jo, ma e shesh. Edhe, liro bacabib, liro bacabib. Po, po më dhimi se s'ki. A di sa kushtë të nëzicër, a di sa është nëzicër më shku më nejtë në bojnë një ligje. Ha. Ha? Edhe zban harë. Edhe lomë të shtrajt mirë në Zvicër. Edhe flukët. Ja, po. A do më unë që pak, e? Po, lu trupin kret. Anë. E po dalë po ri pak nëse. Shështo, thamë u lu, a? Kaka. Ha. Moli me lëq. Së të dita, së shkam. Moli me lëq. Ha. Vesh ty të këm po. Pse? Po të lëq këna pas në rekë sa dush në unë një kush. Po thanë po... Bërë edhe ma mirë. Barabar me zhobë. Bacabib i lëqë, i lëqë. Ani unë gjonë gjëhajt. Po që ke ndirë të hasme t'i lëqë. One po shke pe pini kopë. Shko ka dush ti. Ti reqët. Ha? Reqët. Së pas këna i shesh me bëma abe. A po imu pilivatë, jo? Ku? Qëtu? Imu pilivatë pak. Ka, ka, me dit ngëm. Ha? Që mes, rot, koqit. Qitu, norë, shamulli me lëqë. Po t'kallë zhej drejt, meqësha. Ti ki me dek me kry njestek. Una? Po. Unë... Ta garantoj me jetë me kry njestek ki me dek. O, mu së më gjonë sanë. Ha? Mu më më qitë pitë të të katët në tukë. Unë apet në kombi. Pash zëmë kërkun hishë? Hishë sanë gurë jëmë. Asë frimë smushna, me gjumin e bëjra hatë, me hongër halo ho mirë, me pi, fli, pi mirë, me flaj flaj mirë, krejt. Ti ishë sakat i bo. Ti kur s'ke posë menë, po tash edhe shnetat ka lëshukit. Rëqë tutë.
Shkuva. Jo, Bacabib, zisra që shton të nabon të tonë, o, Bacabib. Shkuva unë. Ani, ani. Ha, rri, në orë, shamo. Ha. Po të kalëzit drejt. Ha. E ka e hongra njëherë u mashtruvat për unë shtu. A vjerë mas dhe ditë me morë? Kush? Po. Ja. Pse? Hajde me shkadush, hajde me kondush, bën shkadush, se unë zvijas me t'ilë shusy. E morë t'ja po njërët në thyshin, shak e orë këtu keshin me mu. Hajde t'ys një kush, lojë, së në lëqë, me roba. Hajde! Vim në autobus, për anë, ku po qëtë ftyra aty? Aaaa, se ku m'gojnë për ftyrën. Hajde! Anane. Anane. Në thyrë panikja kalzoj, Allah, ide. Pa, pa, i thamë, në lëqë,